Komisioneri për politikën e fshinjësisë dhe zgjerimit të Bashkimit Evropian Oliver Varheli nuk I këshillon Kosovës proces vettingu për gjyqtar dhe prokuror si në Shqipëri. Zyrtari I Brukselit thotë se Kosovës nuk I nevojitet një operacion kaq I thellë sa në Shqipëri, pasi baza e sistemit të drejtësisë në këtë vend është më afër standardeve të BE-s. Muajt e fundit zyrtarët e Maqedonisë Veriut dhe Kosovës kanë shprehur gatishmërinë që të angazhohen për një proces vettingu si në Shqipëri. Për herë të parë, 31 vite pas themelimit të saj, PD e festoi e ndar ditën kombëtare të rinis. Lulzim Basha zgjodhi dietë ishte për krahisht studentëve për të përkujtuar 8 dhjetorin. Ndryshe nga pulsit në panel, Basha u drejtua pranishmëve nga mesi I sallës. Kërkoi ndjes për gabimet e PD ndër vite, si dhe për lejimin e mentalitetit komunist, me bindje theksoi se nuk ka ndërmend të lërë partinë. Ndërsa lideri historik I Partisë Demokratike Sali Berisha në ditën kombëtare të rinis zgjodhi të ishte në qytetin studenti. Ai u përul përpara shtatorës së Azem Hajdarit, deklaroi se në kuvendin e 11 dhjetorit do të nisë rithemelimi I Partisë Demokratike. Ai akuzoi drejt për drejt Lulzim Bashën për humbjet e një pasnjëshme që u ka dhënë demokratëve. Fondi monetar ndërkombëtar I kërkon qeverisë shqiptare të bëj kujdes me nivelin e borxhit dhe garancitë sovrane. Në raportin e fundit theksohet se rrezikët fiskale janë rritur dhe për këtë sugjeron ndërhyrje të thellë në sistemin tatimor. FMNI ka bërë apel qeverisë që të bëhet kujdes me ndryshimet e shpeshta të buxhetit, të cilat duhet realizohen vetëm në raste emergjente. Policia e Fierit arrestoi 4 punonjës të Alpetrol të kallëzuar nga drejtori I kompanisë për shpërdorim detyre. Këta punonjës kanë marrë një sasi të madhe nafte dhe ujë teknologjik nga depozitat e ushtojës në kundërshtim me urdhrin e drejtorit. Dyshohet se ata kanë marrë naftën nga ujë pa autorizim dhe naftën bruto e kanë përvetësuar duke transportuar me autobote. Policia e Lezhës ka parandaluar vrasjen e një biznesmeni në Tiranë duke vënë në pranë nga 3 persona dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. ABC mëson se konflikti mes dy grupeve ka zanafillën vite më parë në Belgjik për shkak të prishjes së pazareve të drogës. E këto ishin shkurtimisht disa nga informacionet kryesore, do të ketë vetëm pak publicitet. Për më tepër informacion, ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ndërkohë vazhdoni qëndroni me ne sepse do të rikthehemi vetëm pas pak. Lajmi më I shpejtë në celularin tënd.